E habive dhe konflikteve teorike, mysafiri im i sotëm një gjë nuk do ta mendonte e teoretizonte gjatë. Nevojen e përpjekjes aktive për liri. Nga preokupimet e tij me idenë emancipimit të njerëzit në historinë perëndimore, ai kalon tek përpjekjet e njerëzit shqiptar për çlirim në idenë e mosnënshtrimit dhe atë të luftës. Do duhej të bëj e fitoj lufta që të krijoshin mundësit dhe hapësirat për paqe dhe mendim. Mysafiri im do t'i kupton të vështërsit e debatuese dhe lehtësit stigmatizuese atëherë kur do të provante t'i shkunte disa idhuj të shoqërisë sonë. Që ma gjepsja nga ata është rrugë plot dhimbje. Ajo pak herë është kërcënuar, madje edhe me jetë. Për ato që ka thënë e shkruar, u kthye në figurë veçanërisht konfliktuoze, atëherë kur nisi t'u thoshte shqiptarve se nuk ju duhej islami politik, por ai tradicional. Oksidentin nuk e sheh si aksident të shqiptarve, por si orientim të natyrshëm të tyre. Megjithatë, paknaësia këtij botëvështrimi do të ishte shumë e zhurmshme. Ato janë prezente në hapësirën tonë publike edhe sot e kësaj dite. Blerim Latifi në rrugtimet e tij teorike, nëse do të duhej t'i lidhte me përjetimet e tij të përditshme, do të duhej të mendonte dhe shkruante edhe pjesën e tretë, metafiziken e mosmarrveshjeve shoqërore. Pra sot, ndoshta mund të flasim edhe për emancipimin e metafizikës, nëse na lejohet loja anë me fjalë, për të ndërtuar metaforën letrare nga cila mysafiri ynë e gjeti filozofinë e tij. Blerim Latifi është mysafir në Tiranë, Prishtinë, ku gabua. Blerim Latifi, mirë se vjen në Tiranë, Prishtinë, ku gabuam. Gjithëm një atmosferë të rallë, për asyse se kjo është edhe një atmosferë të cilët se dhe ti dedikohet edhe pak familjes time, stërgjyshit tim, dhe është një kull e vjetër ma shumë se 120 vjetë, ku ka jetuar Amedelia. Natyrshëm e kam thirë për asyse se ke shkruar për Amedelin, ke shkruar për mitin dhe Gjerim Latifi u marrë edhe me simbolikën. Të gjitha këto e bëjnë një atmosferë të tillë që zakonisht intervistat nuk bëhen. Por edhe kam kryq dhe nuk di si do e bëjmë deri në fund, deri se edhe unë edhe ti, po më duket e kemi herën e parë që me një kohë gjatë për një orë gjysë do të arrim kështu, nëse mundemi, kuptohet. Po, besoj se do t'ja dalim, do të thotë faleminderit Batron për këtë mundësi, faleminderit që je sot prezent këtu në Prekaz, në një vend sa simbolik, aq edhe historik. Unë i takoj këtij fshati, do të thotë kam lindur, jam rrit në këtë fshat. Dhe natyrisht kur i përket një komuniteti ti rritesh duke dëgjuar rrëfimet, tregimet, historit, legjendat e atij komuniteti në të cilin ti rritesh. Edhe kjo më ka ndodhur edhe mua, do të thotë unë jam rritur me tregimet, me legjendën, me mitin për Amedelin. Dhe pastaj me kohën kur kam filluar studimet, kur kam filluar të lexoj do të thotë tekste historiografike, për një herë ja kam shtuar vetes pyetjen, po sikur të krahasoj do të thotë legjendën, mitet me burimet historike. Dhe jam futur të lumtimit, kam lexuar tekste historike, studime të ndryshme mbi historinë e popullit shqiptar. Dhe aja që ka qenë befasi, ka qenë se dëshmit historike edhe ato që ka rëfejnë legjendat dhe mitet në këtë rast për pusësh. Dhe thot, legjendat për Amedelin, miti për të, rëfimi për të, për pusëri faktikisht me
dëshmit historike. Kjo kuptuat për arsye se kjo nuk është një ngjarje shumë e vjetër, do të thotë, në mënyrë që nga distanca e madhe historike ajo imagjinata popullore të shtonte përmbajtjen në rrëfimin për të. Por është një ngjarje e vonshme, do të thotë, një shekull e ca vite përfshin, por është diçka e bukur, është diçka e frymëzuese kur e sheh se si miti, rrëfimi mitik edhe përmbajtja historike, dëshmia historike përputhen. Kur përgjasim të kjo rrëfim mitik, të miti, pastaj që po thua që e bartë një realitet edhe më randa teje, e që përputhen të dyja, me gjatë të referenca e prekazit pastaj ngritet mikit mit, dhe gjithmonë e ka pas një referencë trimërie, një referencë refuzimit pushtimit, qoftë Osman, qoftë pastaj edhe Serb. Po, kur e lexojmë për shembull librin e Misha Glenit, do të thotë për luftën e Kosovës, një nga studiuesit më të mirë perëndimor të proceseve të cilat quhen në shpërbërjen e Jugosllavisë, ai ka një fragment në fillim të librit, thotë çka i shtyu këta djemë të ri, thotë ishte fjala për pjesëtarët të ushtrisë lindore të Kosovës, çka i shtyu që një ditë të rroknin armët edhe të braktisnin alternativën pasore të rezistencës ndaj Serbisë dhe të mendonin se duhej qliruar Kosova me përmes një kryqëzimi të armatosur. Dhe përgjigja e Misha Glenit është se këta djem ju rikthyen rrëfimeve të parëve të tyre për rezistencë. Dhe në ato rrëfime ata gjetën motivin për të përsëritur atë histori rezistencë, për të ngritur kundër pushtimit serb dhe për ta çliruar Kosovën. Të thotë, mitet, legjendat, gjithmonë ka një funksion. Jo vetëm me dhonë kuptim e eksistencës kolektive të një komuniteti të caktuar, por edhe për të dhonë kuptim andrave, synimeve të tyne, dëshirave të tyne, të cilat në tërsinë e tyre gjithmonë përmblidhen në dëshiren manjërzore që ka se cilin i rritë, dëshira për të qenë lirë, për të jetuar i lirë në tokën e ti, në dhellën e ti, në atë që ai mendon se i përket qysh prej kohërave të vjetra. Jemi në një ambient kejt veçantë, si simbolike përpjekjes së rrugtimit tuaj jetësor në filozofi dhe rrugtimit të shqiptarëve të Kosovës drejt qlirimit. Cili është vendi i këtij momenti në librin jetësor të Blerim Latifit dhe në evoluimin dy dekadësh të kësaj shoqërie? Si ka ndryshuar raporti i saj me atë ngjarje që ndryshoi rrjedhën historik? Blerim, ndoshta termi më i përshtatshëm në formë të pyetjes do të ishte në këtë raport çfarë paraqet gjithashtu emancipimi i kësaj shoqërie që lidhet me boshtin e librit tuaj Metafizika e Emancipimit, çfarë është emancipimi si koncept dhe cili është relacioni i shqiptarëve me të? Po, nëse dhe i përmbledhim, do të thotë, përpjekjet e shqiptarëve në harkun kohor të shekullit të kaluar, po së cilë shqiptarëve të Kosovës, atëherë ne mund të shohim se gjitha këto përpjekje konvergojnë në një pikë, thotë përpjekjen për shtirim, përpjekjen për emancipim, përpjekjen për liri. Emancipimi do të thotë është një term latin që në shqip do të thotë tingëllon aq bukur shtirim. Libri im, do të thotë Metafizika e Emancipimit, ka të bëjë pikërisht me mënyrën se si filozofia perëndimore e ka trajtuar, e ka konceptuar idenë lirisë dhe idenë çlirimit në përgjatë gjithë historisë së saj nga bota antike deri në ditët e sotme. Ku konvergojnë këto dy gjëra, do të thotë studimi im i këtij koncepti, do të thotë metafizika e emancipimit dhe përpjekjet e shqiptarëve të Kosovës posaçërisht për çlirim dhe emancipim dhe liri nga sundusi sërb gjatë shekullit të kaluar. Shikoni, koncepti ynë i lirisë për cilin ne kemi luftuar si shqiptarë të Kosovës, si popull i Kosovës. Mënyra se si kemi mendu lirinë, mënyra se si e kemi mendu çlirimin, nuk mund të kuptohet jashtë konceptit perëndimor për lirinë. Edhe ideja kumbit, edhe ideja
e qëtërimit nacional, edhe ideja e shtetit nacional. Të gjitha, këto ide janë ide përëndimore të cilat kanë dalë nga koncepti përëndimore për lirin, apo nga jo që unë e quaj metafizika e qëtërimit, apo emancipimit. Ne nuk mund të kuptojmë historinë tonë të shkëputur nga historia evropiane, ne nuk mund të kuptojmë mënyrën se si jemi qasë realizimit të këti ideali, pa i kuptu konceptet mi bazën e cilave ne kemi vepru, mi bazën e cilave ne e kemi mendu qlirimin, lirin, emancipimin tonë, edhe si kombë, por edhe si shoqëri. Dremi shqiptarve, a mund që shtrohet problemi emancipimit, apo emancipimi mund tjetë si thirje, apo mund tjetë si një kërkes, bi cilat këto dy kategori e shtronë ti problem? Emancipimi është thelbi i projektit të modernizimit të një shoqëri. Donë, thirja për emancipim është thirje për modernizim, është thirje për modernitet. Do të është në themel të përpjekjeve tona. Ne thjesht nuk kemi përpjekje vetëm me ushqiru politikisht, nga një sundus i huaj, por kjo nuk është fundi i qlirimit, fundi i emancipimit. Emancipimin e thelbin e ti në nënkupton dhe tëtë me u modernizu si shështëni. Qa dhe tëtë me u modernizu si shështëni? Me kriju një shtetë demokratik, me kriju një shtetë liberal, me kriju një shtetë ku kanë kuptim edhe funksionojnë lirit dhe të drejtët e njëriut. Me kriju një shtetë i cili ka zhvillim ekonomik. Dhe tëtë kjo është në tërsin e ti emancipimi i cili të cilin e nënkupton edhe filozofia, edhe teoria politike përëndimore, por i cili i jap kuptim edhe vetë angazhimi ton, edhe kolektiv, edhe shoqënor, edhe politik, edhe individual, e kështu, kështu më radhë. Herë si thirje, herë si kërkes, dhe jo radhë si kërcënim, shqiptarëve e shtruar për para zgjedhja mes përëndimin dhe lindjes. Cili është relacioni i shqiptarëve me Orientin dhe Oksidentin në rrafshin historik? Dhe a mund trajtohen shqiptarët si tërsi me dallime marginale? Apo në këtë kontekst, ata duan pa raportet e shqiptarëve të Shqipërisë dhe atyre të Kosovës veç e veç? Po, nëse shikojmë prapa histori, ne shohim se shqiptarët kanë pasur një fat historik disi të ndryshëm nga popujt e tjerë. Dhe një nga arsyet madhore pse ata kanë pasur një fat të tjilë ka qenë se trevat shqiptare, territoret dhe të cilat ata kanë jetuar me shekuj, historikisht kanë qenë të ndara apo kanë qenë një lloj udhkryqi me të cilin janë taku civilizimet të ndryshme. Në tëtë, prej vitit të themi shumë herët në histori, prej shekullit të 4, dhe mëllën të epokës tonë, kur perandëria romake ndahet në dy pjesë, ndodhë që kufiri me styre dy perandërive bije në për tokat shqiptarë. Vija Teodosit. Ma dje është, si pas Jeri Qekut, dhe mëllën në studiusi madhi i njohur i historisë të Balkanit, a e thësë lumi matë ka qenë kufiri, që i ka ndatë dy zonat e perandërisë romake të perëndimit dhe perandërisë romake të lindjes e cila ma vonë dhe tëtë njëtë edhe si Bizantë. Në vitin 1054, kur përfundimisht kisha e krishterë ndahet në dy zona, për sëri kufiri mes dy kishave i bije në për teritorët shqiptare. Dhe kjo bënd të mundur që shqiptarët fetarisht në atë kohë të ndahën në dy zona. Në zonën e krishterimit përëndimor apo katolicizmit dhe në zonën e krishterimit lindur apo ortodoksis. Dhe kjo ka qena qamja e parë e madhen mes shqiptarëve. Pasaj me arën e përëndërisë osmanë e kësoj ndarje në dy pole kulturore i shtohet edhe një tretë. Perandoria Osmane sjell Islamin, një pjesë e madhe e shqiptarëve islamizohen dhe kështu vulloset ajo që edhe Kadare edhe autorët e tjerë që janë marrë shumë me këtë
punë, dhe e shikojnë si një identitet kulturor shqiptar që jeton përmes situatës kufitare. Domthon një popull që jeton në kufirin mes kulturave të ndryshme. Edhe për të mbijetuar, ai është i detyruar të adaptohet të gjithave. E për mirë, ndalë. Edhe atyre që janë në lindje, edhe atyre që janë në perëndim. Mirë, blenim, në raportin shqiptar me perëndimin, po themi në rrafshin historik, duket më shumë si një nevojë për të shpëtuar nga postuesit që vinin nga lindja, sesa po themi një orientim vlerësor apo orientim identitari burim shumë ka përëndimi. Në këtë kontekst, rol të veçan ka luajtur edhe përëndimi, pra syse ka pas një qasje krejt ndryshme për Balkanin, dhe mos tem mos përfilëse, sësa një, po themi, gati shmeri për ti sjellë shqiptarët, ose këta banor, mranda vetës, ose mranda kulturës. Ne s'kemi qenë kulturalisht gati, kurse ata nuk kanë qenë gati që të na ofrojnë më shumë se sa AGP-li na kanë lënë brenda lindjes. Si e sheh ti këtë? Po, shikoni, koncepti i Evropës ka evoluuar, do të thotë, nëpër kohë. Nuk ka ekzistuar gjithmonë një koncept për Evropën i njëjtë homogjen në të gjitha periudhat e historisë njerëzore. Kështu që në shekullin e 15, kur perandoria, do të thotë perandoria osmane, fillon depërtimin në Ballkan, dhe brenda një, me hartën kohor të një shekulli, ajo arrin me konsoliduar dhe me pushtu gjithë Ballkanin, do të thotë. E brenda kryesore e Evropës ka qenë, do të thotë, mbrojtja e kufive të saj në ato limite, në mënyrë që pushtimi osman mos të përtonte deri në Evropë. Do të thotë, ne e dimë se si, do të thotë, ushtritë osmane kanë arritë deri te Vjena. Kanë arritë deri te Vjena, kanë arritë me pushtu Budapestin, me pushtu, do të thotë, edhe pjesë deri afër Slovakisë sotme. Do të thotë, brenda kryesore e Evropës në atë kohë ka qenë me mbrojtje vetvetën nga invazioni osman. Natyrisht, në këtë konflikt të madh kulturor, civilizues, që ka pas përshë edhe konotacione religjuze, po në thelë ka qenë konflikt për teritore, konflikt për pushtet politik mi ato teritore. Shqiptarët do të thotë janë gjendur në situatat të ndryshme. Me rezistencen dhe këngritet të Skënderbeut, shqiptarët nuk kanë dilemë. Do të ata dinë se ku i përkasin. Do të përkasin përëndimit. Këtë motivi se shpesher për Skënderbeun do të thonë diskutohet nga perspektiva të ngushta, por ideja themelore, ideja bazike e rezistencës e tij ka qenë ideja se ai e ka parë territorët shqiptare, edhe tinë shqiptare i ka parë brenda një civilizimi evropian, një civilizimi përëndimor, sepse nuk do të kishte kuptim që një njeri të lufton të kotë 25 vite pa pas një vizion politik për atë luftë të cilën ai po e bënte. Sepse një njeri nuk mundet me bo një luftë atil kundër një fuqie aqë të madhe, si që ka qenë për andoria osmane kotë, ose për ndonjë motiv banal, ose për me mbajt pushtetin mini feot të caktumër. Jo, gjitha rezistencë shpjegohet vetëm me idenë se ka qenë një motiv tepër i madhë, mbi bazën e cilit aje ka dhëhet gjitha atë këngritje të armatosur 25 vite kundër perandorisë osmane. Mirë, Blerim, me gjitha të, kur po flasim për historinë, kur po flasim për shqiptarët, shqiptarët gjatë rrugtimit të vetë historikë, për faktin se kanë qenë mranda lindjes ose të pushtuar, për të hyrë në qef përëndimit, gjithmonë kanë dashur që një pjesë të lindjes ta heqin, që ta keni pëlqim për përëndimin. Por me gjitha të, duke heqë kështu të sopsa, asë njëherë nuk kemi krijuar një farë afërsie që përëndimi, që mranda përëndimit të futimi krejtësisht. Duke e marë prasysh këtë fakt, shqiptarët kanë prodhuar historitë ndryshme, si pas mendimit të Blerim Latifit, nga këj kontekst edhe filozofik edhe historik edhe, po themi, kështu, a kanë pas shqiptarët sopëza historie, apo kanë pas një histori e cila realisht mund t'i rumblakson gjitha këto sopëza të voglat e cilat rrafejen në mënyrat e ndryshme?
Ta kemi pas një histori unike. Që është problematike, për një arsye të thjeshtë. Kombët, sotë si fenomene të saktuara shoqërore, kanë fillu të marrin form, apo të formohen duke fillu nga shekulli 19. Nga revolucioni francez i vitit 1789, fillon edhe zhvillohet ideja e kombit. Disa njësive të cilat bazohen në idejën e sovranitetit e popullit, në idejën e kombit sovran e kështu më radhë. Në të pame, edhe shqiptarët i takojnë kësaj periudhët e formimit si komb. Dhe tek në periudhë fillon edhe ideja e një historie, dhe të unike, historie të përbashkët të shqiptarëve. Mirë po, me gjithë atë ne duhet ta pranojmë një gjë, që historia kombëtare shqiptarëve nuk fillon nga hiq. Nuk është e vërtetë se një ditë të mirë me diell, disa intelektual, poet, shkrimtar, u ka shkepur në kokë se tani nga këtë moment ne duhet të fillojmë edhe ta sajojmë kombin shqiptar. Kombet nuk fillojnë nga hiqi, që është mendojnë shumë studiusët, të cilët mendojnë se kombet janë thjesht dhe vetëm produktet e modernitetit dhe nuk kemë që ka tërkujmë për ato mëtutje në histori. Jo, kombet nuk fillojnë nga hiqi, e egziston një tradit para moderne, mi bazën e cilit ato sajohën, dhe kjo tradit para moderne, kulturore, zakonisht ka të bëj me etnin, me gjuhën, me rëfimet, me legendat, të cilat i bartë një etni e caktuar. Gjuha Shqipe nuk është gjuhë moderne, nuk është kriju në modernitet. Edhe pse si gjuhë e shkruar, është fillon tradit asoj modernitet, po është një gjuhë shumë e vjetë. Ata që kanë folur gjuhën Shqipe, komuniteti Shqip folës, do të ka saju një etni. E të kesh një etni, do të kesh një rëfim për historinë asoj etnie, do të kesh një mit për religjinën e përbashkët, do të kesh një mit për fatin e përbashkët. E kështu më radhë. Do të kombi shqiptarë, që është kriju në shekullin 19, është transformimi i etnisë shqiptare, e cila ka ekzistu shekuj me heret. Dhe mbi bazën e kësaj, do të ne kemi plotësisht të drejt, edhe kemi arsye dhe argumente që ta kemi, apo edhe ta mendojmë një histori të përbashkët, një histori të përbashkët, e cila i takon, apo i përket të gjithë këti komuniteti shqipfolës, që ne sot e quajmë kombi shqiptarë. Sepse është gjuha ajo që përbën elementin bazik të një komuniteti etnik. Dhe gjuha Shqipe, faktikisht ka qenë ajo, themi ashtu, ajo vegza që në kam bajtur gjithmonë të lidhur me Evropë. Ka qenë ajo vegza falë të cilës ne nuk e kemi humbë me Evropën kur. Pa, është e mjaftushme kjo, nuk ka qenë... Pa, sigurisht që nuk ka qenë... Kjo një copës, me gjithatë. Pa, me gjithatë ka qenë ajo vegza që nuk në ka... zënë që ne të shkëputemi tërsisht për Evropës edhe të humbin në mjegullnarjen, themi ashtu kushtimisht, të lingjës. Sepse gjuha Shqipër është një gjuhë indo-evropiane, një gjuhë e cila gjatë periudhës e perandërisë osmane e perandërisë romake ka përjetuar një proces të romanizimit, të latinizimit, dhe kjo ka qenë një nga faktore pse ne edhe pse kemi përjetu, dhe të 500 vite sundim Osman, edhe pse shqiptarët një pjesë e madhe tyre e kanë janë konvertu, dhe të në një religion tjetër, ata përsëri kanë betur shqiptarë, dhe duke qenë shqiptarë, ata kanë betur të lidhur kulturalisht, me etnikisht, me civilizimin evropian. Mirë, para se... Ti e theksove me të drejtë, se kjo me gjithatë nuk mjaftën, sepse qytetërimi evropian nuk është vetëm qytetërim me elemente etnike, një qytetërim që bazohet thjesht në një traditë të kaluar, apo në një histori të vjetër, të marrëdhënieve mes popujve të saj, por qytetërimi perëndimor, sidomos qytetërimi perëndimor modern, është një qytetërim që bazohet në disa vlera
në disa vlera të tjera, në demokracinë, në liritë individuale, në të drejta dhe njeriut, e kështu më radhë. Për të cilat në ende, do thotë, na duhet të punojmë shumë, që përfundimisht ne ta meritojmë atë që përqyjmë vend të natyrshëm. Para se të kthehemi, blerim të miti, me gjitha të një para pyetje që që desha ta bëj, është se shqiptarët e kanë një marrëdhënie të vështirë me historinë, pra sy se ende kanë dilema se ajo pra historia është do të jetë mit apo shkencë, a do të jetë ajo narracion i ngjarjeve të shkuarës apo manifestim i dukshëm dhe jashtëm i një logjike të padukshme dhe diçka si e mbrëmshme. Apo mendon ti, Blerim, se mund të mos jetë asnjëra prej këtyre? Cila është realisht referenca jote e shpjegimit, me pak fjalë para se tim, të logjika e mitit? Po, shikoni, marrëdhëniet midis mitit dhe historisë do të janë marrëdhënie shumë të delikuara. Natyrisht një komb i emancipuar, një komb modern, një komb i zhvilluar, duhet ta ketë një pikpamje sa më racionale, sa më objektive dhe sa më të argumentuar mbi të kaluarën e tij. Do thotë, historiografia shkencore dhe objektive është domosdoshme për vidien e emancipuar të një kombi. Kjo nuk mund të diskutohet. Mirë, po problemi është se kultura e një kombi, kultura e një shteti, nuk përbëhet nga të vërteta shkencore. Nuk përbëhet nga bloqet e diturive shkencore. Kultura është një tërsi simbolikash. Aja që ne e quim identitet i një vendi, është një konstruksion simbolik. Dhe simbolika në kuptojnë edhe mite, në kuptojnë edhe legjenda. Nuk mund është ti me saju një identitet të një vendi mbi bazat të vërtetave shkencore, apo të argumenteve shkencore. Dhe dhe përpjekja për me shtiru një vend nga mitet e ti, apo një kom nga mitet e ti, shpesher mundet me qurë në pasoja katastrofale. Me shkatru krejtësisht atë kom. Pa. Sepse se cili kom, me një dhe kumbet ma të avancuara, me të zhvilluara të përëndimit, janë të mbështetura mbi tregime, mbi rrëfime, në të cilat ndërlidhen në mënyrë shumë interesante miti me historinë. Mirë, në këtë kontekst... Kur i kritikojnë mitet, a zonë, mitet themeltare të kombit shqiptare, të nacionalizmit shqiptare, dhe duhet të jemi të kujdesshëm. Duhet të jemi të kujdesshëm, sepse ne duke dashur të emancipojmë, temi ashtu kombin shqiptar, vedijen shqiptare nga të mite, ne mund të rizikojmë të shkatrujmë krejtësisht këtë vedijen. E më tash. Nëse për thukë shtu, a ka sërës, nuk ka kombe pa mite, nuk ka, s'ka shansë. Por nëse është kështu, në këtë situatë, ose gjatë kësaj rjedhe të historike, logikisht, a u kanë bërë dëme, pra a i kanë dëmtuar mitet shqiptarët, dhe edhe pse kanë pas një rol për bashkus, a i kanë përdoru këto mite për shpesher për të instrumentalizuar situata politike e tjera, dhe për të dalë jashtë qëllimeve të mitit, jashtë qëllimeve të përbashkimit. Për shembull, të tjerët, miti serb për betejën e Kosovës ka qenë një narracionit pavërtetës për një gjë që pastaj u bë narracion për luftën, për pushtimin e tjera. Duhet ta bëjmë dallimin, se kam parë disa tekste do të shpeshherë kur thosë nacionalizmi serb, nacionalizmi shqiptar përgjasohen apo krahasohen ose shikohen nga perspektivat e njëjta edhe teorike edhe politike. Nacionalizmi serb, nacionalizmi shqiptar dallojnë shumë për njëri tjetrit. Dallojnë pikë spari në qasjen politike. Nacionalizmi serb, do thotë, ka qenë një nacionalizëm ekspansionist. Një nacionalizëm shovinist, do thotë, një nacionalizëm i një shteti i cili do thotë
duke pasur përkrahjen e madhe të fuqive përëndimore në kohën kur është themelu, të shekulli 19, përkatësisht procesi i pavarësimit të Serbisë arrin kulminacionin apo përfundon në Kongresin e Berlinit 1878, të thotë duke pasur këtë mbështetje, ky nacionalizëm i ka shtruar vetes si qëllim me qëllime ekspansioniste, në përhap të thotë në territoret e etnive apo kombëve tira. Ky ka qenë nacionalizmi sërb. Nacionalizmi sërb karakterizohet pikërisht me faktin se mbështetjen e madhe të fuqive përëndimore aje ka përdor kundër fqinjëve të vetë. Gjë që ka ndodhur me Greqinë. Shekullin e 19, dy kombët më të privilegjuara në Ballkan nga fuqitë përëndimore kanë qenë sërbët edhe gretë. Këtë përmbledhje, këtë qasje privilegjuese, greket dhe sërbët e kanë përdor kundër fqinjëve të tyre. Dhe thotë në dëm të teritoreve të tyre. Nacionalizmi shqiptar, nëse shikojmë gjenealogjinë e tij, dallon për nacionalizmin serb sepse gjithkohën ka qenë një nacionalizëm defanziv. Dhe një nacionalizëm i cili gjithmonë është përpjekur të mbrojë kauzën apo interesat e kombit shqiptar nga agresionet e fqive të vetë. Lidhja Prizrenit do të thotë është bërë për me mbrojtje të territorit shqiptar. Nuk është bërë për me ndërmarrje ndonjë agresion kundër të tjerëve. Të gjitha këto ngritjet pastaj që vijnë deri në shpallin e pavarësisë në 1912, të gjitha kanë qenë do të thotë përpjekje defanzive. Do të thotë ne kemi qenë një kombi. Nuk është lavdot kjo në histori. Jo, nuk është lavdot. Jo, kemi qenë të dobët. Po. Kemi qenë të dobët. Kjo tash jemi okay. Kemi qenë të dobët. Në dy dimenzione, pse kemi qenë të dobët? Brenda kemi qenë përqarë, krajnarizmat të ndryshme, baraktarizmat të ndryshme, partit të ndryshme, grupet të ndryshme, të cilat do të s'kan arrit kurme të i kalu vetën, edhe me kriju një përbashkësi, apo një forës të përbashkët, një unitet veprus, apo politik në raport me një situatë saktuar, dhe nga ka mungu mbështetja jashtë. Ne nuk e kemi pasë mbështetjen të cilën e kanë pasë të të shtetë tjera balkaninke si që ka qenë Greqia. Dhe kjo e ka determinu që ne të kemi një nacionalizm defanziv, një nacionalizm i cili nuk i bie fare në mend që të shkaktoj dëmet e tjerve, po tërkohën përpiqet të imbroj dhe të teritorët e veta, interesat e veta e kështu me rrasë. Mirë, shkurt të kjo pjesë e miteve, nëse e bëjmë, nëse këthejmë të kjo kohë, a na duhen mitet sot? Para syse, si do mos pas lufta, Blerim ka krijuar edhe mitin e jasharëve, mitin e UÇK-së. Kurse në disa pjesë, për shembull në Shqipëri, ka filluar të demitizohet ajo që dikur quhej miti i Skënderbeut dhe se ka pasin, po themi, një rrjedh logjike mitizuese nga Ari Lindasit. Me dy hapësira shqiptare, vazhdon të krijohet miti, pra syse kjo është ndoshta arsyeja pse nuk është përfunduar shteti, kurse atje shkenca ose publicistët kanë filluar ta shmitizojnë mitin e Skënderbeut. Si i shek këto dy hapësira shqiptare në çështje ndryshme për mit? Shiko, pas rënies së regjimit komunist në Shqipëri në vitet në... Ofertë pranverore Paco Family nga 19.99 në 13.99 kanalet ekskluzive Art Motion, tjetër nivel. Oferta për shumë zbritje në Viva Fresh Store. Protokoll kilogrami vetëm 49 cent, molë gjelbërt vetëm 45 cent, mish vishi me koska kilogrami 3,29 €, sugjel kështopjak 2,99 €, pull 900 gram vetëm 1,69 €, mish pull e orjan 1,79 €, qëmsh 1 liter 69 cent, jogurt ajka 1 liter 55 cent, gjatë president 3,65 €, ajk mengle 1,29 €, hopla pa shëqer gjysmë litre 1,69 €,
4,29 €, kashkabal trapista kilogrami 5,39 €, orez dukato di mantova vetëm 99 cent, vajlu le djelë 1 liter 1,19 €, sos domatesh vetëm 33 cent. Viva Fresh Store, oferta për shumë zbritje në Viva Fresh Store. Pëdim për fëmijë aktiv plus letër e lagur gratis 4,39 €, pas për dham Colgate vetëm 79 cent, peceta higjenike 1+1 gratis 1,45 €, detergjent për roba 9 kg 6,99 €, letër kuzhine 2 copë vetëm 59 cent, lëng fruti 1 liter 55 cent, Pepsi Cola 1 liter 29 cent, Red Bull 89 cent, pashtet pure 55 cent, sup me kërpur ramaki 29 cent, kafe turke Prince 500 gram 4,35 €, qaj cedioni 4,25 €, biskota të bluara plasma 300 gram 1,29 €, qokolat për zire Candid 99 cent, chips italiano vetëm 79 cent. Viva Fresh Store. Në Minimax ka arritur koleksioni më i ri, me shumë risi dhe super oferta në brendet italiane dhe ato sportive. Blej online në Minimax. Lagja më e bukur në Prishtinë, kompleksi Kodrina, një mrekulli e llojit të vet. E projektuar dhe dizajnuar nga arkitekti amerikan me famë botërore Daniel Libeskind. Kjo lagje për brenda saj ka gjithçka që ju duhet për një jetë të rehatshme. Këtë ëndër po e bën realitet giganti i ndërtimit tregtia. Bëhuni pjesë e lagjes Kodrina me një super ofertë ekskluzive, me mundësi pagese, me këste mujore pa kredi dhe pa kamat, në një periudha fagjate deri në 15 vjetë. Jetoni një jetë të përkryer. A je lodhur nga gjumi i keq? Vetëm për ditën e gjumit, zgjidh dy shekë Undor Meo, 20% më lirë, dhe kurseni deri në 220 euro. Mbush i bateritë me Undor Meo. Vendmendje! Me blerin e produkteve të gjumit Dormeo, ju përfitoni ekstra 5% zbritje! S'keni kohë me prit! Kjo ofertë vlen vetëm edhe 3 dit! Kemi edhe 10 lloje tjera dyshekve, që se askush nuk është i njëjtë me tjetrin, asnjë formë e trupit nuk është e njëjtë me tjetrin. Kemi të ndryshme. Po, edhe problemet nuk i kemi të njëjta, kështu që zgjidhjen për dyshekun secili e ka shumë personale, për atë arsye edhe ekipi jonë shumë i trajnuam këtë pjesë, edhe për atë arsye edhe i kemi 10 lloje dyshekve, po secila prej tyre Nina e ka trajtimin për higjienë, që është Clean Effect, që është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme, po. Përveç kësajna testohen në institutet evropiane në Francë dhe në Gjermani për mbështetje, për aerosje, edhe për krijimin e bakterieve, do me thonë, për mos me kriju bakterie, për shatë arsye dhe me krenari mundemi me thonë që e kemi dyshekun më të mirë në botë. E mos plasim për garancionin e dyshekve. E, shumë gjithë e përmende. Shumë e veçantë me dyshekët e dorme. Shumë e veçantë, po kër e ki cilësin e jetë dhe garancionin po problem. 15 garancion është kogja shumë kushti jetë 15 garancion. Tani, në ditën botërore të gjumit, për ju e vjen diçka shumë e veçantë. Ajo që ju nuk e presnin, nuk e presnit absolutisht, po tani ne sjellim si dhuratë të madhe. Zbritje deri në 20% të gjithë dyshekët e Dormeos. Keni shumë lloje të dyshekëve Dormeos, vetëm zgjidhni juve i cili ju konvenon. Vendmendje! Me blerin e produkteve të gjumit Dormeo, ju përfitoni ekstra 5% zbritje! S'keni kohë me prit! Kjo ofertë vlen vetëm edhe 3 ditë! Thirrni, miher, shkoni online në dormeovis.ks.com apo vizitoni dyqanin Top Shop dhe Dormeo Home më të afërt. Mina, përveç dysheku që thash është baza e gjumit mirë, neve na nevojiten edhe produkte tjera për support, për supportin e qafës për shembull, është shumë e rëndësishme pas një jastëk të mirë dhe jastëkun e duhet, përveç kësaj na duhet edhe me pas me ndrush do 2 vite. Përveç këtyre ofertave, përveç dysheku që kemi në ofertë, edhe shumë produkte tjera në zbritje deri në 70%, për shembull jastëku Siena vjen me 70% zbritje, Jorgani dy shtresor Siena me 70% zbritje, setet e çarshafëve deri në 50% zbritje, dhe gjitha produkte tjera dërnë për me kompletu gjumin edhe me pas
një ditë mbush me full me baterie dhe një bo bal gjitha sfidave ditës. Sa bukur e keni përgatit këto oferta kaq të mira. Ju të cilin duke në shikuar në këto momente, dini shumë mirë vendin dhe mënyrën se si të vini deri te dyshekët më të mirë, deri te dyshekët Dormeo. Deri numri që shihni në ekran, shkoni në webpaqen tonë, vizitoni edhe dyqanet tona. Ne kemi edhe asistentët e shitjes, e kemi edhe Jonën, me të cilin unë pata një bisedë shumë të këndshme dhe dua të ndaj me juve, të shikojmë bashkë. Kur vinë konsumatorët, edhe jonë të interesu me vlenë një dyshek, si ja u paraqeti, si ju tregon të cili është dysheku më i mirë për ta? E po, Mina, është e vërtit që ne kemi shumë lojshmëri, dyshekve, jorganëve, jastëkve, edhe mundohemi që gjatë bashkëpisedimit me konsumatorët, gjenë që ka vërtit, ka nevoj konsumatorët edhe ato që ka ju plëcon kërkesat atyre. Edhe krejt kjo falë trajnimeve detajizuara cilat i kemi mbajtë ne si staff. Kështu, fillimisht pra mundohemi me pyt konsumatorin se për punën që e bën, pastaj në bazë të pozitës e gjumit, preferencave, flen krah, shpinë apo bark, pastaj kemi edhe preferencat e forcisë, butësisë, a dëshiron që dysheku të ketë forcinë ndryshueshme, a ka probleme gjatë gjumit, për shembull dhimbje shpine, apo djersitje, alergji dhe gjitha këto. Edhe mandej gjithsesi që nuk e lojmë anash edhe me provu dysheku duhet gjithçysh. Do thotë si e kuptova unë dhe besoj që të gjithë po e kuptojmë, jeta të cilën ne jetojmë në rol kyç edhe në përzgjedhjen e dyshekut të mirë, apo? Patjetër, patjetër. Do thotë stresi, dinamika, pozita e shpinës gjatë tërë ditës në punë, për shembull në karrik, e kalojmë gjysën e ditës apo jo? Po, po patjetër. E mandej sigurisht që një qendrim i drejtë i shtytës kurrizore gjatë gjumit ka më na mundsu që me pas një gjumë cilësor, edhe të rehatshëm, edhe me u qumë më ngjaz me plot hare dhe plot energji për me fillu një ditë re. Ai e lodhur nga gjumi i keq. Vetëm për ditën e gjumit, zgjidh dysheku Dormeo 20% më lirë dhe kurseni deri në 220 euro. Mbushi bateritë me Dormeo. Vendmendje! Me blerjen e produkteve të gjumit Dormeo, ju përfitoni ekstra 5% zbritje. S'keni kohë me prit. Kjo ofertë vlen vetëm edhe 3 ditë. Çka, cilat janë ato cilësit kryesore të cilat i ka dysheku Dormeo që na bën të mbushim bateritë? E para kisha me thonë janë materiale që njëri prej materialeve është i patentuar nga Dormeo, është teknologjia OctaSpring, ato sustat sfulgjerike që nuk e bojnë transmitimin e lëvizjeve dhe bojnë aerosin e dyshekut 8 herë më shumë se një dyshek tjetër. Është higjiena që ofron me trajtimet Clean Effect dhe Adaptive. Janë materialet organike, kisha me thonë që vinë direkt prej natyrës edhe e bojnë rehatin e dyshekut me shku në një nivel tjetër, edhe nëse përvrejmë për shambull si kjo dyshekut që e kemi na këto, ka edhe zonat të komfortit, edhe materiale të shtesë për rehatisi, shkuma memory, lateksi, këto materiale tjera, që e bojnë qatë dyshek me koni për sosën edhe me bo përveç më bështetjes edhe rahatim. Sigurisht, tash e dini edhe vetë dhe i digjuat ato të cilat jenë më të veçanta të dyshekve të Dormeos. Jetë gjithmonë knaci, kemi edhe shumë gjera tjera për mi prezentu sot, ajo që duhet i rikujtojmë të gjithë është se keni zbriti dhe në 20% zbritje në të gjithë dyshekët të Dormeos me rastin e do të ditës botërore të gjumit. Vendmendje! Me blerjen e produkteve të gjumit Dormeo, ju përfitoni ekstra 5% zbritje. S'keni kohë me prit, kjo ofertë vlen vetëm edhe 3 ditë. Thirrni miher, shkoni online në dormeovis.ks.com apo vizitoni dyqanin Top Shop dhe Dormeo Home më të afërt. Përveç dyshekve, Mina është shumë e rëndësi, për ditën e gjumit gjithmonë Dormeo sjell oferta në gjitha produktet e gjumit, jorgan, jastëk, setë, çarshafe, batanie, gjitha këto deri 70% zbritje, për shembull si jena jastëku klasik 70% zbritje, jorgani dyshtresor 70% zbritje, setët e çarshafe deri në 50% zbritje. Vendmendje! Me blerjen e produkteve të gjumit Dormeo, ju përfitoni ekstra 5% zbritje. S'keni kohë me prit. Kjo ofertë vlen vetëm edhe 3 ditë. Kompleksi Agrotrade.
si o stili e rritje jetës urbane në rrugën B. Me 140 apartamente luksoze të krijuara me shumë mjeshtri për të arritur në perfekcion dhe materialet më cilësore të ndërtimit. Pamja me e mirë nga çdo kënd. Banes për të shijuar në çdo stin, në rrugën më të urbanizuar në Prishtinë. Befruzuar nga jeta e ëndrave. Vendi që gjithë duan ta kenë. Kompleksi Agrotrade, rruga B, Prishtinë. Saktoa takimin tënd sot. ETC Aksion, frigorifer telefunken 229, lavatrisje Midea 189, mini fur 64, rëshon 22.90, fritez 39.90, blender 15.90, hekur për roba 34.90, DVD player 25.90, tëpëling wireless 13.90, tarës për flok 14.90, hekur për flok 7.90, makin për roj 13.90, depilator 12.90, ETC. Dhe të të ka qenë një prirje që gjithë shka që është identifiku me atë regjim, dhe të të edhe simbolika nacionaliste të hudhët, të kritikuhët, apo të shvlerësuhët. Ne dim se në mitin e Skënderbeut, dhe të figurën e Skënderbeut, Ndër Hoxha e ka përdorë me funksion të miteve të ti ideologjik, dhe të miteve të ti të regjimit të cilin ai e kollhej për 40 vite, për 40 e so vite. Prandaj shpesh herë do thot ai aversioni i madh ndaj komunizmit, viktimat të cilit ishin shqiptarët e Shqipërisë për një periudhë shumë të gjatë, do thot ky aversion është parë si një aversion edhe ndaj nacionalizmit shqiptar. Do thot ata kritik të cilët janë marrë shumë me kritikën e nënverizmit, me kritikën e socializmit, me demaskimin e krimeve, miteve, ideologjisë të tij, shpeshherë nuk kanë arritur të bëjnë ndarjen e qartë midis asaj që i përket nacionalizmit shqiptar dhe asaj që i përket ideologjisë socialiste të cilën e përdorte si instrument Enver Hoxha për ta mbajtur pushtetin e tij në Shqipëri. E thash, kritika e miteve, qofshin ato mite nacionaliste, është një e drejtë legjitime e komuniteteve shkencore, baton, akademisë, e shkullave, universiteteve. Mirë po, kritika e miteve edhe demitizimi identitetit të një kombi nuk bën asesi të shëndruhet në politikë ditore, apo të shëndruhet në agjendë politikë. Sepse atëherë ne dalim jashtë konsiderata shkencore dhe futemi në zonat të tjera të cilat nuk kanë fare të bëjnë me vërtetën shkencore, as me interesin shkencor. Do të thotë, duhet jemi të qartë në këtë sërmet. Demitizimin e identitetit shqiptar, demitizimin e figurës e Skënderbeut, nuk kështujem të bëjmë në qështje agjendë politikë. Sepse atëherë ne futim në një zonë që s'ka lidhje më, s'ka fare të bëjë me shkencën. Dhe duhet ta dallojmë qartë çka është shkencore, çka i përket shkencës, deri ku janë kufijtë e saj dhe çka i përket politikës. Ne jemi një komb i cili ende nuk ka arritur qëllimin e tij final. Themi kushtimisht final. Mirë me çfarë? Jo, vetëm edhe këtë sigurisht, se unë nuk jam i prirur të flas me këso kategori absolute, qëllimi final, po përdori kushtimisht. Ne jemi një kom që ende nuk e kemi arrit synimin ton në tëtë historik. Apo u bom një kom që jeton në një shtetë të mirëfill demokratik edhe një kom që është integruar në bashkimin evropian. Dhe tëtë që është bërë pjesë e sistemit të vlerave politike, morale, kulturore, civilizuese të Evropës. Deri sa nuk e kemi arritë batë, ne nuk e kemi komoditetin. Se tash të sulemi të miteve, legjendave, të cilat i kanë saju, rilindasit, dhe funksion të këti qëllimi. Mirë. Skënderbeu, miti për Skënderbeu.
Mirë, të nalim të kjo pjesë, të pasaj këthemi të njëherë të miti për Skënderbejt. Themi kështu që gjatë periudave të historisë, hajde të nisim nga koha kur shpall pavarësia. Shqiptarët, andej dhe këndej kufirit, kam pas realisht përfitime këtë ndryshme nga momentet historike. Dhe isa për Shqiprin ka qenë, nëse mund themi kështu, një rilindje e vetë vetës, e shtetit, e kombit, stabilizimi mranda pak asaj Shqipërie që quhet, pjesa tjetër e shqiptarëve ka mbetë jashtë saj. Më thuaj, bledhim, Kosova është gjendur gjithmonë në anën e kundër të historisë, ose mranda historisë. Pse këto pasoja, dhe pse po thuni që ne ende nuk e kemi kryer fundin e historisë për qenë bashk, ose për të kryunin kombin mranda një demokracie, ku të gjithë funksionojnë mranda lirizë dhe kësaj demokracie, por është dashë kaq vite të shikohemi dhe të jemi ndarë mranda kësaj historie. Ku është feleri që thuhet historik? Po natyrisht, drama që ka ndodhur në vitin 1912, është një dramë historike e cila ka lënë pasoja tepër të mëdha për të dy anët të kombit shqiptar, por në veçanti për Kosovën. Shpallja pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912, duhet të jemi realistë, ka qenë një pavarësi e shpallur për të gjitha trevat etnike shqiptare. Një pavarësi e cila i është rëveru edhe Kosovës. Nuk ka qenë pavarësi e shpallur me kufit ekzistues të shtetit shqiptar. Mirë, por në vitin 1913, si pasojë e marveshjes e cila është arritë me fuqive të mëdha, në Londër është vendosë që Shqipëria të njihet në një teritor shumë më të kufizuar se sa që ka pretenduar deklarata e pavarësisë së Shqipërisë e vitit 1912. Ai ka qenë momenti kur këto dy pjesë janë ndarë me njëra tjetrën dhe pastaj ka filluar ritme të ndryshme të ecës historike, të cilat i përmendet edhe ju. Shqipëria, do të thotë, me gjithë problemet e saj të mëdha, të cilat i ka pas gjatë luftës së parë botërore, kur ajo me zimbi jeton, pastaj me dy luftra botërore, luftat e mëdha politike, të cilat nuk e lejojnë që ajo të ecë me hapa më të mëdhej dhe zhvillimit dhe konsolidimit si shtet. Mirë, po megjithatë, ajo duke qenë shtet, Shqipëria ka bërë hapa të mëdhej, të cilat në një farë pikpamje e kanë larguar nga pjesa tjetër. Ne kemi pasur pastaj një fat tjetër. Kemi qenë pjesë një pas një e regjimeve shtypse serbe, pastaj jugoslave, të cilat vazhdimisht kanë ushtruar represionet të ndryshme, kanë ushtruar pushtetet të dhënshme mbi Kosovën, por ne, aja që është e mirë është se asniherë nuk e kemi humbur, nuk e kemi humbur bosullën historike, dhe e kemi ditë se çka synoi. Edhe pse kemi mbet jashtë. Kemi mbet jashtë, po me gjitha të nuk e kemi humbë orientimin. Mirë, atë kemi humbë orientimin historik. Po flasim të orientimin. Fal fakti që ne nuk e kemi humbë orientimin historik, është mundësu që ne të, edhe pse të dobet, me përgjua të ndryshme historike, të përpichemi, do të të japim jetë kësaj andre, këti orientimin historik, dhe për fatin ton të mirë historik, këti qëllimi na i arritëm në vitin 1999 dhe pastaj në vitin 2008 me shpallin e pavarësisë e Kosovës. Mirë, për shpallin e pavarësisë e Kosovës nuk është fundi historisë, është fillimi saj. E, po mirë, me qenë se... Tu ka qenë gabimi se titulli emisionit të në është ku gabuam. Një gjë që kemi gabu shumë është se në vitin 2008 ne kemi mendu se gjithë shka përgjë. Atë kujtuat e slogani, Bacukri. Ja, aja ka qenë fillimi. Edhe nga ideja se gjithçka u kry, nuk ka më histori, nuk kemi më punë të mëdha, nuk kemi qëfar më të bëjmë, s'ka më politikë të madhe,
hajde tash të merremi me punët e vogla tona. Dhe kjo pasaj ka ndiku që në harkën kohor për 12 vitesh në Kosovë të ndodhin shumë fenomene, shumë gabime të cilat nuk në duhej të ndodhin. Por gabimet ndodhin kur vlerësimet historike i kipe gabuara. Dhe vlerësimet, nëse po vlasim tash për vlerësimet historike dhe ku është gabuar, po nisemi me temën e dy liderëve të sot kanë bukur pesh në pjesën e shtetë formimit të Shqipërisë. Me gjitha të, me ndikimin e mirë apo të keqë, liderët historik edhe mund të ndryshojnë historisë. Ku i vendos Ahmet Zogun dhe Enver Hoxhën në historinë e Shqiptarëve dhe a mendoni se ata kanë gabuar apo kanë qenë pafuqishëm të bëjnë më shumë në ndërtimin e asaj që quhet Shqipëri ose Shqiptarët brenda një shteti. Ku ishte këto dy figura? Të dy këto figura natyrisht janë komplekse. Edhe për vetë faktin se kanë që... Edhe një shtetë, në rrimë. A ka në studimin tënë, ose mbrenda Blerim Latifit, një dy Envera, një i Kosovës dhe një i Shqipërisë, të parasysh se ndryshe kemi shikuar në imagjinatën tonë një lider atje dhe ndryshe ka qenë veprimi. Si shpjegohen këto fenomene? Po fillimisht po ndalem tek Zogu. Do të thotë një figurë definitivisht komplekse. Për vetë faktin se ai ka qenë pjesë e politikës shqiptare për një kohë të gjatë, dhe pikërisht në një periudhë shumë dramatike dhe shumë të ndihshme të ekzistencës së shtetit shqiptar. Ekziston Zogu i disa periudhave historike. Nuk ekziston Zogu homogjen, do thotë që është i njëjtë në çdo periudhë historike, në çdo situatë historike e kështu me radhë. Atë fillimisht do të thotë e gjejmë ne në kuvendin e Vlorës. Do të pjesë të një procesit të madhë historik që ka qenë pavarësinë e Shqipërisë. Gjatë luftës së parë botërore, ndonë se i ri Zogu ka qenë pjesë do të thotë e forcave dhe grupeve të cilat janë mundu për ta rujt ekzistencën e shtetit shqiptar. Pas luftës së parë botërore, ai është një figurë e rëndësishme në Kongresin e Lushnjës. Pra në shteti shqiptar aty për ribrehet. Në Kongresin e Lushnjës ribrehet. Tot aty ne e shohim një zog që ja me zog që është të thotë me anën e ndritur të themi ashtu të historisë. Pastaj me konsolidimin e shtetit shqiptar, fillon ajo që është lufta pole brendshme për pushtet, lufta politike për pushtet në vitet 20 në Shqipërinë asaj kohë, e cila, siç e dim nga historia, nga faktet, ka qenë një luftë brutale. Nuk ka qenë një luftë demokratike, nuk ka qenë një luftë me metoda parlamentare, po shpeshherë ka qenë e dhunshme, e përgjakshme. Dhe natyrisht, Ahmet Zogu në atë periudhë sillet si politikan që ka parazithash parasysh interesin e tij politik, partijak, për marrjen edhe mbajtjen e pushtetit. Në atë ku Zogu ka qenë si gjithë të tjerët, të gjithë në një mënyrë apo tjetër kanë përdor metodat e paligjshme, metodat e dhunshme për marrjen edhe mbajtjen e pushtetit. Në raport me Kosovën, Zogu do të thotë ka bërë disa gabime tepër, do të thotë të mëdha, për arsye se krahu kosovar që ka qenë i përfshim politikën e Tiranës, ka qenë antizogist, ka qenë në anën e forcave të mbështetura. A ke fjalën për Hasan Prishtinën? Hasan Prishtinën, Bajram Surin, të cilat kanë qenë, do të thotë, vitin 1924 në palën apo me krahun politik të Fanulit, do të thotë. Dhe... Që dorën zemër, Fanuli ka pas një prekje me Rusinë që nuk... A është një dimenzion, po akma tjetër, po me gjitha të, Zogu, do të thotë, duke qenë në këtë raport, pas marrjes e pushtetit në dhjetorin e vitit 1924, do të thotë, e ka zhduk, e ka shumë të vetëmen organizatë politike në atë kohë që është angazhuar për çështjen e Kosovës.
ka qenë Komiteti Mbrojtja Kombëtare Kosovës me Selinë Shkodër. Themelusit, antarët e saj, një pjesë tyre i ka vrarë, disa të tjerë i ka dënuar me vdekje mungesë, kështu me radhë. Në vitet 20, ose më të themi prej vitit 1912, e deri në fillimet e luftës së dytë botërore, e vetë një organizatë e mirëfillt, serioze, e cila është mundu me majtë gjallë çështjen e Kosovës, edhe politikën e Tiranës, por edhe në rrafshin ndërkombëtar, ka qenë Komiteti Mbrojtja Kombëtare Kosovës me Selinë Shkodër, e të cilën zogu me të kryin pushtet e shumë. Dhe të këtu ka qenë një nga gjërat, apo të themi ashtu një nga njullat më të mata me të zogut në raport me Kosovën. Mirë po, në vitin 1927, kur zogu i ftofë marrëdhënjet me Serbinë, me Jugoslavinë, monarkistët të asaj kohë dhe afrohet me Italinë, të kaj fillon me ndryshu qasja ndaj Kosovës, si përhet me pro-Kosovarë, me kështu më radhë. Viti 1928, kura i shpallet në bret, dhe tëtë në një farë mënyre referencën e Kosovës e vendos në statusin e ti për mbreti, sepse nuk shpallet si mbreti Shqipërisë, po mbreti Shqiptarëve, e kështu më radhë. Meritat e zogut të pamohushme janë në dy rafshë. Rafshi parë është se ai ka arritë dhe tëtë për kondër gjithë asoj lufte të pamërqeshme për pushtet që është bërë me disë vitit 1919-1925, të japë fund kaosit, anarkisë përgjakshme, anarkisë kahinore, dhe të vendosë bazat sa do të brishtat të një shtetit të konsoliduar. Ky ka qenë një nga meritat e ti, dhe të ka konsoliduar shtetit. Meritat tjetër e ti e madhe, e zogët që pak përmenim është fillimi i reformave modernizuese. Dhe të zogë është i pari që ka tentu e ka bërë përpjekje serioze me modernizu shoqërinë shqiptare. Arsimimin, sekularizimin e institucioneve, dhe të ndamjen e fesë nga shteti, është më radhë, janë reforma serioze, futjen e një kodi civil, dhe të duke bazu në modelet më të avancuara të Evropës sa asoj kohë, e kështu të më rrëllë. Pra, këto dy rafshe, meritat e ti historikë janë pamohushme. Por në fund, në vitin 1939, kur Shqipëria sulmohet nga Italia fashiste, zogë dhe bërë një gabim fatal. Dhe kështu e përmbyllë me një gabim historik, fatal karjerën e ti politikë. Largimi i tij nga Shqipëria. Nuk po flas në kuptimin se ai nuk është dashur të largohet më një herë fizikisht nga Shqipëria. Largimi i tij në ditën e 7 prillit vitit 1939. Por largimin e tij në kuptimin sepse ai duke u larguar ka lënë një vakum të madh në kryimin e forcave të rezistencës antifashiste. Një vakum të madhë të cilin shumë shpejt do të ambushin komunistët. Edhe komunistë Jugoslav. Po, komunistët Jugoslav. Do të ambushin dhe tëtë, si kur zogu të qëndrante dhe të kryante, dhe tëtë, një front antifashist, një forcë antifashiste, me siguri që Levizit komuniste, do të ishin originale. Po, do të ishin originale, nuk do të ishin Jugoslave edhe mbase nuk do të afitonin luftën në fund të përfundimit të luftës. Mirë, këtu është ajo pika. Pse ne kemi kalu rreth gjysmë shekulli nën pushtetin komunist, po flasë në rrë Shqipëri, kjo është edhe merit e zogut. Merit e zogut. Po, largimi ti, të tëtë ka kriju hapsirën të tjerve. Dhe më në u dërzova me se... Edo për du më dërzu. Dërzova kështu që dërzova se... Besëja se të kuvende që kanë zgjatë më shumë, Ja, s'kanë zgjatë nga shumë. Atëherë, po këthemi të kjo periudha e përjetimit të ndryshëm. Pastaj, flasim të Enver Hoxha, periudha fashizmit. Prapi kemi dy përjetime.
ne të cilët ishim realisht të pushtuar në Kosovë, kishim fortat serbre, që pas vitit 1924 që ishim prezente këtu, ardhin e italianëve e quajtëm qëtërim, pra sy se u largua vrashësia dhe erdhin një simbolike pushtimit që për Shqiprin ishte pushtim i vërtet klasik, klasikur se për Kosovën ishte qëtërim nga një pushtus i vrashët me një pushtus sofistikum. Si ishe këto, këtë raport? Po, kjo është rezultat... Se është më kontradikt më randa... është rezultat i atyre që e thamë fillim bësët. Ndomja madhe në vitin 1912 dhe ritmet e ndryshme, rrugët e ndryshme të ecjes historike. Naturisht, nga vitin 1918 dhe në vitin 1921, shqiptarët e Kosovës kanë përjetu një regjim që i ka fasë të gjitha tiparët fashiste. Regjimi monarkist Jugoslav, aja që në popull njët koha e kralit, ka që një regjim shtypës me tipare tipike fashiste. Gjithë shka që ka qenë shqiptare, këtu ka qenë ndaluar. Shkolla, gjuha shqipe ka qenë ndaluar edhe në publik në folë. Se shkolla administrat nuk ka arë me shprejhe. Kanë egzistu përpjekje projekte të mëla për asimilim, për zhvendosje, për shpengurje të shqiptareve, kështu më rrallë. Kështu që momentin kur ajë regjim ka ra, shqiptarët e Kosovës se kanë përjetu si qlirim. Dhe nuk u ka interesu fare se kush është ajë i cili u ahoqin nga qafa këtë regjim të egrë. Dhe naturisht fashistët e kanë keqëpërdur atë situatë. Kanë keqëpërdur atë situatë për ta neutralizu edhe për ta këthy në favor të vetit, dhe favor të tyre nacionalizmin shqiptar. Naturisht Shqipëri ka ndodhe kundër ta, për shkak se situatë atje ka qenë krejt tjetër. Mirë po, duhet ta kemi parasysh të gjëbat tëmë. Shqipëria është pushtu nga fashistët në pranverën e vitit 1939. Realisht, deri në fillimet e vitit 1942 nuk ka pas rezistencë serioze në Shqipëri kundër fashistëve. Ka pas fare. Dhe të 1923 vite, dhe të nuk ka pas në një rezistencë seriose. Ne dim se Partia Komuniste është kriju me fund të vitit 1921. Dhe të që është kriju me kërkesin e Kominternit, dhe të në kërkesin e Stalinit, i cili përvun të invazionin nazist, edhe u kishtë dhenë urdhër partive komuniste në Evropë që të hapin frontet e luftës kudo në Evropë për ta neutralizu, për të bërë balë si do kudo në rendet të ndryshme invazionit nazist. Kështu që e latinë nga pasë rezistencë seriose, deri në vitin 1922. Kanë qenë disa qeta, kanë qenë disa grupe të cilat nuk kanë organizuar, bile si pas historianëve thonë se grupat e para të rezistencës antifashiste në Shqipëri janë financuar në vitin 1920 nga serbët, nga qeveria të hershme Jugoslave, e cila kishte frikë se Italia posunonte përveç Shqipërisë edhe invazionin e Jugoslavisë. Dhe që kjo të parandalohi, duhej që Italisë ti hapëshin shere fillimisht në Shqipëri. Mirë, Blerim, kjo periull me një fjali... Por, realisht, pastaj kur ka fillu lufta, si që të Brent Fisher, dhe të ka një liber fantastik, realisht, pas vitit 1922, me luftën kryesore kanë bërë komunistët. Të jemi... Rezistenca kryesore që është bërë Shqipëri kundër fashizmit, pastaj edhe nazizmit, ka qenë ka partizantë. Këto grupe tjera, ballistët edhe legalistët e Zogut, shpesher kanë qenë të paqartë në ato që ata kanë synuar. Fragmentar në rezistencë, shpesher kanë bërë gabime, taktike dhe strategike, raport edhe me aljatët përëndimorë, edhe me nazistët e kështu në rrallë. Dhe kjo u ka kriju pasaj mundësi komunistëve që të konsoliduhen më letë edhe
në fund të luftës të jenë në anën e fitimtarëve të saj. Kjo që kanë qenë në anën e fitimtarëve, ka produar dy figura politike, të dytë me mbiemrën Hoxha, Enveri në Shqipëri, dhe Fadil Hoxha në Kosovë. Në narrativën kosovare, ka momente që lavdërohet Fadil Hoxha, dhe kur flasim për drejtat dhe liritë e njerëzit dhe vrasjet që kanë ndodhur nga komunistët, ato amnistohen në mënyrë të thjeshtë. Kurse vrasjet Enver Hoxhës pas vitit 1990 dënohen me ashpërsi dhe Enver Hoxha sot është kriminal lufte nëse mund ta themi me logjikën. Po themi se gjatë periudhës së komunizmit, të komunizmit në Kosovë, së fitores komunizme, 12 plus janë vranë, 12.000 janë vranë gjatë rrugtimit në Tivar, kurse mbi 3.000 janë vranë në luftën në Shaban Pollushës ose në vendin ku ne jemi sot. Si i trajton Blerim Latifi këto dy figura dhe këto dy momente historike? Enverin dhe Fadilin, apo? Pa. Shikoni, në Shqipëri, pas rënës komunizmit ka ndodhë një debat i madhë bi komunizmit. Duhet jemi të qartë. Enver Hoxha, ka qenë figura kryesore në udhëheqjen e luftës antifashiste gjatë luftës së dytë botërore. Të e thonë edhe historian të ma serios, për një, nuk e thotë njëra palë ose një tjetër. Problemi është se pas luftës së dytë botërore, me të marë pushtetin, Enver Hoxha, pa ju dridhë Çerpiku, e brenda një kohë të shkurtër, ka rritë me vendosë një regjim stalinist në Shqipëri. E thotë në emër të qlirimit, në emër të mposhtjes së fashizmit, në emër të qlirimit nga nazifashizmi, Enver Hoxha ka vendosë një regjim shtyps, një regjim stalinist në Shqipëri, i cili ka qenë njëri nga regjimet më të egra staliniste të gjithë botës komuniste. E thotë një regjim tipik totalitar, të cilit e kanë vuajtur shqiptarët e Shqipërisë deri në fillimet e viteve 90, të të kur ai regjim ra si pasoj e faktit se gjithë komunizmi eurolindor u shembë pas rënjës e murit të Berlinit. Natyrisht, Enver Hoxha është një figurë komplekse. Ai ka merita se ka vazhdu modernizimin e shoqërisë shqiptare të cilin e kishte filluar Zogu, mirë po këto merita ati të tëtë apo e humbin shkëlqimin ato merita me faktin se gjitha ato a i ka rritë duke përdor terrorin politik. Shpesher Enver Hoxhën e përmendin se ka industrializu vendin, ka zhduka në alfabetizmin, ka elektrifiku vendin, bujësimin, e kështë bërra. Mirë po shtërët pytja, pse duhej që për t'ja rritur ato të vritëshin njerëz, të burgosëshin njerëz, të shkatroj liria dhe drejtat njerëzore njerëzve, të mbyllë i goja, të vritëshin, të përsekutoshin të gjitha ata që mendojnë në ndryshe për ti. Gjitha ato kanë mundur të arrihen pa terror politik. Problemi është që me Hoxha i takon tëtë historisë e komunizmit, tëtë historisë e totalitarizmit, a i ka qenë një nga diktatorët më të egrë të Evropës. Fadil Hoxha ka pasë të tëtë një rrugëtim tjetër politike edhe pse i ka taku një levizje ideologike. Fadil Hoxha, për kundër Enverit, i cili ka vëhesh një levizje të madhe të armatosun, gjatë luftës së dytë botërore, do tëtë ka qenë një faktor i papërfillshëm Kosovë. Ne duhet të dimë se në përfundim, patëm, dikun deri në vjeshtën e vitit 1924, llogaritet se në këtë Kosovën kanë qenë dikun rreth 200 partizan, s'ka pasë më shumë. Dhe shumica për tyri kanë qenë serbo-malezës. Fadil Hoxha do tëtë ka qenë pjesë ati grupacionin, do tëtë është krejt a i grupacion mund të kvalifikohet se një nësi se një batalion, do tëtë s'ka pasë. Ma shumë ka pasë nga një kreziu, një është armatosu se Fadil Hoxha në përfundim të luftës e dujnë bëtore në Kosovë. Mirë për problemi është që, kur në Kosovë është
ripushtu, themi ashtu, nga brigadat partizane, Titosi është dashur që ta ketë një njëri, një figurë, që lidhet me atë vend, edhe të duket si përfaqësuese e atij vendi. Adil Hoxha ka qenë, do të thotë, krejtësisht i papërfillshëm në atë kohë. Edhe në... nuk mendoj se Fadil Hoxha mund të akuzohet për ato që ka ndodhur t'i vonë. Sepse... Tash, studimet historike duhet të nxjerrin në shkretë të vërtetë. Nuk e di personalisht Fadil Hoxha ka marrë pjesë me shtypjen e kriminalitetit së Shaban Kollushës, duhet të thonë historiant, por duhet të kemi të qartë se ka qenë një, një situatë shumë në delikuar, ku ka pas, në tëtë, ka pas shqiptarë të cilët kanë luftu kundër Shaban Kollushës. Ka ekzistuar në Drenis një batalion partizan i cili ka luftu kundër Shaban Kollushës. Zot njerëzit e këti vendi e dinë se cilët kanë qenë ata, për s'pëdu me hinë në detaje ma konkrete. Kështu që kjo është aja që ka mund të them për figurën e Fadil Hoxhës këtë segment. Dimensioni problematik i në biografinë e Fadil Hoxhës është se nga viti 1925 dhe në viti 1966, kur bie Klika Rankovici nga pushteti, do të është një periudhë 20 vjeçare, është periudha ma e errtë e shqiptarëve në Jugosllavinë komuniste. Nuk ka ndodhur vrasje të shpërngulje, vrasje të shumë të llogaritë, marrje taksave. Po, mund të jem, jo, mund të jem gabim, po thuhet se në këtë periudhë 20 vjeçare janë dikon 17,000 shqiptarë që janë vrarë nga regjimi komunist. Gjatë gjithë kësaj periudhe Fadil Hoxha ka qenë pushtet dhe nuk kemi asnjë tregus, asnjë dokument që na dëshmon se ai është përpjek një kundërvend kësaj fushate 20 vjeçare antishqiptare të cilën e ka ushtru regjimi Jugosllavi Titos në të kohë. Nëse dalin dokumente që thonë se Fadil Hoxha, duke qenë lideri kryesor komunist në Kosovë, ka bërë përpjekje me ndalë këtë dukuri, atëherë ne duhet i kërkojmë falje se cilit që ka mendu ndryshë. Po deri sa nuk kemi dokumente që ne aprovojmë këtë, ne nuk mund të kuptojmë pse Fadil Hoxha ka heshtë kundër gjitha ti ati të rrëllë. Dhe ka marrë pozicion publik. Ka marrë pozicion. Dhe më thonë, nëse ti mbonë pozicion në një shtetë i cili po e shty pa mshirë popullin tanë, atëherë si duhet të kuptojmë kjo. Gërim, 97-a shqiptarët prapin i gjeti historikisht në dy dimenzionet të veprimit edhe të përjetimit gjërave. Në Shqipëri, lufta civilit 96-97, kurse në Kosovë një luft tjetër për qlirimin dhe për dëshiren që ta kemë lirin. Edhe kjo luft realisht e kishte një pik referencë, bashkimin në Shqipëri. Si ishe këto dy ngjarje diametralisht kundër të menjëra tjetër dhe mbrenda një historie shqiptare? Po, rënja e komunizmit, faktikisht në fillimit e vitit 1990, duhet parë në këto dy rrafshe. Do të thotë, Shqipëria, merren e komunizmit, ndoqi modelin klasik të cilin e ndoqin të gjitha vendet e Evropës lindore që ishin pjesë e botës komuniste, do të thotë modelin e tranzicionit nga një regjim totalitar në një regjim demokratik. Natyrisht, edhe ky tranzicion në Shqipëri u përcjell me drama të mëdha politike, sociale, kulturore e kështu me radhë, drama të cilat do të thotë kulminuan në trazirat e vitit 1997, të cilat na rikthyen edhe një herë në vëmendje brishtësinë e shtetit shqiptar, brishtësinë e kësaj krijese politike në të cilën ne kishim investuar as shumë ëndra
e po flas nga ona jonë si Kosovë për vite me radhë, për gjenerata të tëra e kështu me radhë. Problemi ishte se në Kosovë nuk ndodhi një tranzicion i tillë, do të thotë i kalimit nga regjimi komunist në një regjim demokratik, po ndodhi diçka shumë më e rëndë. Do të thotë ne nga komunizmi kaluam në një regjim tjetër që ishte edhe më brutal se ai që kishim kaluar. Do thotë regjimi ultranacionalist i Miloševićit, kështu që kjo faktikisht ndikoi që shqiptarët andej kufiri dhe shqiptarët këndej të përfshiheshin në dy agjenda të ndryshme politike të kohës. Ne do thotë duke menduar se nuk kishim rrugë tjetër përveç asaj të rezistencës, do të thotë edhe aktive, edhe paqësore, po në fund fundit edhe të armatosur për të shtiruar nga ky regjim ultranacionalist me tipare të qarta fashiste i Miloševićit, dhe shqiptarët e Shqipërisë, të cilët kishin një agjend krejtësisht tjetër, do të thotë ata kishin dalë nga një regjim tepër brutal dhe tani po përpiqeshin të organizonin jetën e re në kushtet e një sistemi tjetër politik me të cilin ata nuk ishin mësuar, të cilin ata nuk e njihnin, rregullat e të cilit nuk i njihnin, dhe si pasojë e këtij vakumi të madh, do të thotë në situatën kur një regjim i keq ishte rëzuar, ndërsa regjimi i ri ende nuk ishte krijuar, u shfaqen ato fenomene, do të thotë tepër të rënda, tepër të dramatike, të cilat ne kemi parë, ne që jemi domthonë gjenerata asaj kohe në vitin 1997. Ky është momenti kur do të thotë derisa në Shqipëri trazirat e skema piramidale e kishin rënuar krejtësisht sistemi shtetëror, edhe ashtu i brisht pas vitit 1990, në Kosovë do të thotë ishte rënuar besimi i popullatës tek rezistenca paqësore. Do të thotë vitin 1999, në vitin 1996, kur shqiptarët e Kosovës e panë se në konferencën e Dejtonit ata u shpërfillën, kërkesat e tyre dhe qëllimet e tyre askush nuk i mori parasysh, ai ka qenë viti kur faktikisht pacifizmi rrugëvist ka qenë në pikën më të ulët të besueshmërisë. Dhe kjo krijoi pastaj atë hapësirën e nevojshme që një alternativë tjetër e rezistencës të merrte hollë, do të thotë që ishte ushtria shtrimtare. Atëherë, nalë, dua ta shpjegoj ushtrinë shtrimtare përmes teje, Blerim. Arsyeja është, për arsye se në kohën kur po ndodhte lufta në Kosovë, ju ndodheshit në mes librash. Edhe pse, po themi kështu, gjallërinë mes librave, teorish, idesh, pastaj polemikash. Pyetja ime është si e bët kapërcimin, Blerim, nga bota skolastike në atë të arme, për arsye se ju rrogët armët pushkën duke e pauzuar teorinë. Ishte e natyrshme kjo konsekuencë e transformimit në ushtar nga njeri i librave. Dhe si ishenit ata që edhe në ato të kryqë historikë vazhdonin të besonin se Serbia mund të mposhtej për mes retorikës. Dhe retorikën dhe cilën ti e kishe e mranda ati studimit tanë, ma a ideve tua, e fundose ose e ndërpreve në një moment dhe e zëvënsove me armë. Si duket kjo më randa lëkurës të ndë? Po, unë kam filluar studimet në filozofi, në departamentin e filozofisë të Universitetit Prishtinës në vitin 1997. Vitin 1997, do të që ka qenaj viti dramatik për cilin një po flasin, do të i trazirave në Shqipëri, dhe një klime të pesimizmit të madh i cili ishte zhvilluar në Kosovë, kur shqiptarët faktikisht e panë se alternativa pacifiste, politika pacifiste kishte mbërri në limitet të saj. Dhe ajo nuk mund të ofronte asgjë më shumë më shqiptarëve të Kosovës përveç se një status quo, gjendjen ekzistuese. Natyrisht, unë vija nga ky ambient, ku qysh prej vitit 1992, dhe tëtë, ka pasur njerës, ka pasur individ, të cilet që nga jo ko
mendonin se Kosova nuk mund të çlirohej nga pushtimi serb, nga administrata serbe thjesht përmes një politike pacifiste. Këtu, në këtë vend, në këtë fshat, pe cilit unë vi, mua me ka ndodhur 10 herë që jam takuar me njerëz të armatosur, të cilët punonin ditën e natën në organizimin e një rezistencë të armatosur, e cila pritej nga vitin e vitë që do të shpërthente. Ne duhet t'ua kujtojmë të gjuzve, se ky është fshati në të cilin ka lindur edhe Mjashari, i cili është njeriu i parë i cili ka bërë një organizim konkret praktik të një njësiti të armatosur i cili do t'i kundërvijë Serbisë me luftë armatosur. Pyetja juaj do të ishte se si i ndërlidhin këto dy gjëra. Unë ti gjitha gjenerata jonë do të jetonim në kushtet e në regjimit të apartheidit, në kushtet e një terrori të përditshëm shtetëror. Do të thotë gjëja të cilën ne e mendonim, gjëja të cilën ne me të cilën ne preokupoheshim nga mëngjesi në darkë dhe çdo orë të ditës, gjatë gjithë kohës, ka qenë pikërisht gjëja apo ideja se si mund dhe si duhet të jepni në fund atij terrori. Do të thotë ideja lirisë ka qenë ideja e përditshmërisë tonë. Gjithçka që kemi bërë ne në atë kohë, jo në atë kohë që punonit do të në ato media të shkruara të Prishtinës, do të ne që studionim në fakultet, studentët, gjenerata ime asaj kohë, do të nga mëngjesin e darkë tërë kohën jemi marrë vetëm me këtë çështje. Do të ideja lirisë ka qenë për ne ideja që gërthen të gjithçka që bënim në atë kohë. Por, si ndërlidhë që në të qenë, shikoni, filozofia në thelbin e saj është diskurs për liri. Nëse mund të përmbledhim në një koncept gjithë preokupimin e mendimit filozofik, është liria. Filozofia nga fillimin e fund është edukim për lirin. Është edukim se si të bëjmë njerin të aftë për lirin e ti, si të aftësojmë njerin në përdorimin e lirisë e ti. Dhe të si që të një filozof në Gjerman, dhe të Schellingu, fillimi dhe fundi filozofisë është liria. Do të kjo më ka bërë të mundur që onë të mos i shoh si dy sfera të shkputura. Do të jetoja në një shoqëni e cila preokupim kryesor të saj kishte lirin, në anën tjetër studioja një fushë shkencore e cila po ashtu ka të bëj nga fillimi në fund me lirin. Kështu që këto dy gjëra jo që kanë qenë të ndara, po janë përputh me njëra tjetërën. Dhe në një moment të caktuar, do të onë e pash të ullës se nuk me aftën të thjesht të lexoja mbi lirin, të reflektoja mbi lirin, të shpjegoja ato që pëndollin rrëth meje me njerëzit e mi dhe shëgjërin ti, po të brësha pjesë aktive e gjitha tyre përpjekjeve që më në fond ky ideal, ky ëndër e madhe e këti popullit të shtypur, i kësaj shëgjërije të shtypur të realizohi. Dhe fitove mbi retorikë? Po, luftat të zakonisht, luftat për liri gjithmonë, nëse janë të sukseshme, dominojnë edhe mbi retorike, dominojnë edhe mbi dimenzionet të tjera. Mirë po, unë konsideroj se ne jemi definitivisht një generata më fatlume e historisë. Kjo po, sepse kemi arrit me pa të realizume me andrën më të madhe të këti vendi në 100 vitet e fundit. Dhe të me qenë një vendi lirë. Po, me gjitha të, kur thashe evitove, Lipushka evitoj betejen bi retoriken, shumë pak, ose shumë muj me vonë, prapë retorike evitoj betejen bi Pushka. Po, dhe është një brej të rallëve, të cilët e vendose Pushkën anash mas lirimit. Po, filozofia, dhe thotë, filozofia ka qenë pasioni im, dhe thotë, që nga shkolla mesme, vazhdon të jetë e tillë, filozofinë e dua, do të thotë është profesioni im, është gjëja një nga gjërat më të bukura, do të thotë me të cilat unë jam marrë dhe vazhdoj të merrem në jetën time. Dhe natyrisht unë jam përfshi në luftë për të shërbyer një qëllimi, do të thotë çlirimin e vendit.
Edhe në momentin kur është arrit ky qëllim, unë nuk kam pas tjetër çfarë të bëj përveç se ta lë pushën dhe t'i kthehem pasionit tim të parë, thot pasionit të filozofisë. Dhe një, përmes filozofisë, një rrugëtimi tjetër që i shërben të njëjtit qëllim, do të thotë lirisë vendit tim. Shikoni se liria i ka dy dimensione, patën. Është liria si një qëllim i arritur dhe liria pastaj si praktik. Është shumë e vështirë me arrit lirinë. Po sinqerisht kur qëtë bësh me një regjim të egës, një regjim fashist, një regjim ultranacionalist. Por po aq e vështirë është edhe mirë mbajtja e lirisë. Dhe të të është sfidë vetë, se mund të qlirosh, por nëse nuk din me mirë mbajtë lirinë, atëherë mund është shumë letë me humbat. Të kjo mirë mbajtë e lirisë, blerim gjatë gjithë kohës sa të një, ke hapë teza dhe polemika me shumë ka. Dhe më thënë, mranda lirisë të madhe, nuk e lejuar që ta prekin edhe lirim praktik. Po flasë një betejë që ke pas me islamin politikë. Pastaj e ke pas një betejë me keqpërdorusit e pas lirisë. Të dy këto, me gjitha të, ju kanë rrezikuar shumë herë. Je ke qenë i kërcënuar. Si ka qenë ky dimenzion i blerimit filozof, karshi, këtyre dy fenomeneve dhe a keni menduar që një moment ky material shoqëror do të dëmtohet nga këto dy fenomene dhe a është dëmtuar? Ky ka qenë një debat i madh, do thotë edhe vazhdon të jetë ende një debat i madh në shoqërinë kosovare. Shikoni, shoqëria kosovare është përcaktuar që të jetë një shoqëri demokratike, një shoqëri liberale, një shoqëri civile, një shoqëri që mbështetet në standardet dhe vlerat e civilizimit perëndimor. Vetëm mbi bazën e këtyre standardeve dhe këtyre vlerave ne mund të arrim synimin tjetër tonë të madhë që është të të pasporarësisë e Kosovës, konsolidimin si një shtetë demokratik dhe integrimin në sistemin e bashkësinë e vlerave perëndimore. Natyrisht, në kushtet kur Kosova ka funksionuar si një shoqëri e hapur, si një shoqëri e lirë, shumë kush është munduar që ta keq përdor këtë hapësirë të lirisë së Kosovës për ta dëmtuar Kosovën. Do të thotë, një nga fenomenet më negative me të cilat ne jemi ballafaquar pas luftës ka qenë, do të thotë, depërtimi në Kosovë i lëvizjeve radikale islamike dhe jo vetëm islamike, të cilat do të thotë kanë pas agjenda të dyshimta, agjenda të rrezikshme për orientimin strategjik, gjeopolitik edhe kulturor të shoqërisë së Kosovës. Do të thotë, rrymat të ndryshme që ofshin të salafizmit politik, të vahabizmit, dhe më thonë, rrymat të cilat më shumë sësa nga vendet arabe, për mendimin tim, janë influencu, janë sponsorizu, edhe janë bështet, nga ato forca brenda dhe jashtë Kosovës që kanë pas për qëllim